Me ne është bashkuar Emilio Çika, eksperti i integrimit evropian. Mirëmëngjes, faleminderit që jeni në studio. Faleminderit që jeni në studio. Duket sikur kjo e Bullgarisë ishte një artific për të penguar po themi hapjen zyrtare të negociatave mes Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut dhe Bashkimit Evropian. A është realisht një shkak i mjaftueshëm dhe i arsyeshëm që vetëm një vend për një çështje që nuk është se ka shumë lidhje me çështjet e integrimit apo me ato kërkesat të Bashkimit Evropian të pengoj hapjen e negociatave? Ditën e djeshme kishim, ashtu siç është një shprehje nga fronti i Perëndimit, nuk kishim asnjë të re në lidhje me dy vendet si Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut, megjithatë kishim të reja për frontin e lindjes, që u hapën negociatat në lidhje me dy vende, me Ukrainën dhe me Moldavinë. Nëse është një artific, nuk do thoshja që është një artific, është një diçka e cila është paralajmëruar prej kohësh, matje periudhë të gjatë nga Bullgaria, dhe nga ana tjetër, mënyra se si funksionon Bashkimi Evropian, funksionon brenda një kuadri unanimiteti në lidhje me marrëveshjen ose me një marrëveshje të brendshme të vendeve të Bashkimit Evropian për të marrë vendimarrje në lidhje me hapjen ose me zgjerimin dhe politikat e zgjerimit të Bashkimit Evropian. Në këtë kuadër, edhe dita e djeshme, për fat të keq, edhe pse ishte paralajmëruar, ekzistonin disa shpresa, mundësinë që mund të kishte, që mund të binte vetua bullgare ndërkohë, por fakti tregoi që edhe me rënjen e qeverisë në Bullgari, të gjitha shpresat ushuan edhe ishin tashmë jo vetëm të paralajmëruara, por edhe të vendosura, sepse edhe nuk mund të ekzistonte edhe në aspektin politik një vendimarrje e qeverisë bullgare, pasi parlamenti e kishte shkarkuar. Retorika e përdorur nga kryeministri Edi Rama ka qenë e ashpër, madje që për fillimet ku kishte edhe dyshime do të shkonin apo jo të bëheshin pjesë e samitit, duke përfshirë këtu edhe kryeministrin Maqedonas edhe presidentin Vučić. I bën mirë Shqipërisë një retorikë e tillë, sido që të jetë gjendja me Bashkimin Evropian, refuzimet e një pasnjëshme? Në qoftë se do të analizojmë shpesh retorikën edhe diskursin e kryeministrit Rama, në radhë të parë do thoshja që ai është të paktën nga ana institucionale, është shprehës i interesave të vendit të Shqipërisë. Në këtë mënyrë, ai do të duhet që të luftoj vazhdimisht për të arritur këtë objektivat për integrimin e vendit. Akoma më shumë është një objektiv i tij politik për përfitime edhe të brendshme në vendin tonë. Nga ana tjetër, gjua e tij shpeshherë ka qenë e drunjtë kundrejt Bashkimit Evropian, nuk është hera e parë që dëgjojmë një retorikë të tillë nga kryeministri Rama, madje ka qenë e vazhdueshme, edhe shpeshherë ka qenë edhe ironizuese, do thoshja, në lidhje me fillimisht në lidhje me këtë proces që duhet thënë është tashmë është i tej zgjatur, i tej konsumuar dhe jashtë çdo logjike, qoftë formale dhe nga një anë teknike, por edhe nga ana politike. Fundit kemi kryeministri Rama mbështetet edhe në atë mbështetje që ka marrë nga gjithë liderët e Bashkimit Evropian në lidhje me hapjen e këti procesi kundrejt dy vendeve, të Maqedonisë së Veriut dhe të Shqipërisë nga ana tjetër. Kemi vazhdimisht dy liderët kryesorë në thonjza të Bashkimit Evropian, që është nga njëra anë presidenti Macron dhe nga ana tjetër kancelari Scholz, të cilët janë shprehur vazhdimisht për nevojën e hapjes së negociatave në lidhje me dy vendet tona. Po zhgënjim ka patur edhe në Maqedoninë e Veriut, do të lidhemi tani me gazetarin ton atje Benjamin Arifi për të parë se si është perceptuar një moshapje tjetër e negociatave në Maqedoninë e Veriut. Mirëmëngjes Benjamin, si është situata, si ka qenë dje dhe sot pas vendimit për moshapjen sërish të negociatave në Maqedoninë e Veriut? Mirëmëngjes Loneta dhe Renaldo, u bë kohë që nuk jam në këtë edicion të mëngjesit. Atëherë, sigurisht se debati kryesor ka qenë për propozimin francez për tejkalimin e çështjes së Bullgarisë, i cili ka hapur një debat të brendshëm deri në kërcënim për prishjet e qeverisë nga ana e disa partnerëve të koalicionit qeveritar, parti më të vegjla, të cilët kanë qenë në koalicion me LSDM, pra parti Maqedonase.
e që kulmoi sigurisht me një qëndrim të fortë të kryeministrit Dimitar Kovacevski në Bruxelles, duke, jo vetëm duke e refuzuar propozimin francez, por edhe duke vendosur kushte, para kushte, të cilët duhet të plotësohen për të arritur një marrëveshje mes Maqedonisë së Veriut dhe Bullgarisë. Kushtet e vendosura nga kryeministri Kovacevski, si për shembull garantimi i gjuhës maqedonase dhe identitetit maqedonas në dokumentet e Bashkimit Evropian dhe në marrëveshjen që mund të arrihet eventualisht, mos hapje e kushtetutës derisa të hapen negociatat për antarësim me Bashkimin Evropian dhe disa kushtet e tjera, tani për tani duken shumë larg nga ajo që kërkon Bullgaria, në fakt edhe në diskutimin në Parlamentin Bulgar, në Komisionin për Politikë të Jashtme, ata kishin vendosur kushtet e tjera mbi atë që njihet si propozim francez, pra të dy palët duken shumë larg me qëndrime tani për tani dhe kjo zgjidhje duket shumë e largët. Mirë, po në mbrëmje kishte një deklaratë nga presidenti francez Emmanuel Macron nga Bruxelles në konferencën e përbashkët me kryetarin e Këshillit Evropian Charles Michel dhe funksionarët e tjerë, ku tha se akoma shpreson që në orët e ardhshme mund të ketë një lëvizje në këtë drejtim, sepse sipas tij kërkesat bulgare janë përfshirë në propozimin francez për dekalimin e kësaj çështje dhe duket si diçka që Maqedonia e Veriut mund ta bëj, mund ta realizoj dhe do të ketë kontakt me të dy palët që në orët e ardhshme dhe sidomos gjatë presidencës franceze që sigurisht është deri në fund të qershorit dhe ja ku jemi vetëm disa ditë larg fundit të qershorit, sipas tij ka akoma shpresa për të bërë diçka. Ndërkohë nuk kanë rreshur reagimet edhe nga partitë politike në Maqedoninë e Veriut, sidomos opozita maqedonase VMRO-DPMNE, e cila thotë se ajo që ndodhi dje ishte një tjetër vetëm nga Bullgaria dhe nuk ishte refuzim spektakolar nga kryeministri Kovacevski, siç u transmetua, sepse sipas tyre Kovacevski para se ta bëj atë refuzim ndaj këtij propozimi francez që është shumë i dëmshëm për interesat e shtetit sipas tyre, ka marrë një veto në samitin e BE-s në Bruxelles. Ndërkohë ka reaguar edhe zëvendës kryeministri i parë Artan Grubi, i cili tha se qëndrimi i kryeministit Kovacevski është i pranueshëm për BDI-n, për partinë e tij dhe mbështesin këtë qëndrim duke qenë sensitive edhe për ndjenjat e maqedonasve etnik këtu në Maqedoninë e Veriut dhe interesat e tyre nacionale. Ka reaguar edhe kryetari Aliancës për Shqiptarët Ziadin Sela, një parti politike shqiptare në opozit, i cili ka pasur vërejtje në fakt për kryeministin e Shqipërisë Edi Rama, sepse po i bën avokatin e hapur Maqedoninë së Veriut dhe gjysmë të hapur Serbisë sipas tij, duke prishur marrëdhëniet me Bullgarinë, që si shqiptar në rajon, por edhe si Shqipëri nuk i shkon për shtat prisha e marrëdhënieve, sidomos për një kontest që nuk ka të bëjë fare me Shqipërinë. Këto kanë qenë pak a shumë reagime në rrjetet sociale, është parë edhe rritje e euroskepticizmit, një kritikë e ashpër ndaj Bashkimit Evropian në përgjithësi. Do të shohim se si do zhvillohen gjërat më tej në fakt edhe për këtë propozim francez edhe për tejkalimin e mundshëm të mosmarrëveshjeve Maqedonia e Veriut Bullgari. Ti kisha bërë një postim shumë interesant në Facebook që e lexova dje Benjamin pas zhgënjimit për mos hapjen e negociatave si të gjithë ne, ku thoshe se ndikimi i Serbisë edhe në kuadër të Ballkanit të hapur, por edhe për shkak të kushteve politike dhe shoqërore në Maqedoninë e Veriut do të rritet, po ashtu pash edhe kolegë të tjerë gazetar nga Maqedonia e Veriut që ndanin të njëjtin qëndrim me ty edhe analist politik që i friksoheshin një ndikimi të shtuar të Serbisë në Maqedoninë e Veriut pas refuzimit të Bashkimit Evropian. Si është komentuar edhe nga njerëzit e thjesht kjo gjë, kjo frikë e shtrirjes së ndikimit të Serbisë edhe në kuadër të Ballkanit të hapur, por shtojmë këtu edhe rritjen e euroskepticizmit? Po, në fakt, Ronaldo, e vetëmja gjë që ka mbajtur Maqedoninë e Veriut në kohezion edhe të brendshëm ka qenë ëndra evropiane dhe ëndra perëndimore në përgjithësi. Tashmë jemi shtet antar i NATO-s pas vendimit për ndryshimin e emrit me marrëveshjen e Prespës që u arrit me Greqinë, por si duket do të mbetemi akoma të bllokuar në rrugën Nëse do të kemi një problem me audio me Benjaminin. Po do doja të kthesha me të njëjtën pyetje me zotin Çika që kemi në studio.
Sa do jetë ndikimi i Serbisë në këto momente që flasim, duke ditur edhe qëndrimin që ka mbajtur ndaj Rusisë në Ballkanin e hapur, në Ballkanin perëndimor? Radhë të parë duhet të thënë që Maqedonia e Veriut ka një qeveri e cila është qeveri koalicionesh. Dhe çdo qeveri koalicionesh në përgjithësi ka riskun e rrezikut për të rënë më shpejt se qeverit e cilat janë një partijake. Në këtë kuadër, gjithmonë ekziston një presion i shtuar kundrejt elementëve të caktuar brenda qeverisë, të cilët mund të mbajnë qëndrime jo unitare kundrejt objektivave të caktuara. Në këtë aspekt, sigurisht duhet parë edhe ndikimi i Serbisë nga ana tjetër. Serbia është një shtet i cili, ose Maqedonia e Veriut, Serbia dhe shtetet të tjera të rajonit kanë qenë historikisht shtetet të cilat ose vendet të cilat kanë qenë brenda një le të themi entiteti shtetëror që ka qenë ish Jugosllavia. Rjedhimisht edhe ndikimi që ka kryeqendra ose ish kryeqendra e këtij entiteti që është Serbia e sotshme ka një që nuk lidhet vetëm me nga anën politike, por edhe nga anën kulturore, anën historike, anën fetare nga ana tjetër, është ka një ndikim të shtuar në vendet të cilat kanë qenë pjesë e ish Federatës Jugoslave. Në këtë aspekt, përveç se këtij këndvështrimi, duhet të thënë që Serbia e sotshme është një vend i cili në lidhje me Bashkimin Evropian, edhe pse ka divergjenca dhe përplasje shpesher kryesisht të cilat lidhen me qëndrimet e saj kundrejt Rusisë, duhet të thënë që është një shtet i cili është përpara vendeve të tjera të rajonit në lidhje me përmbushjen e kapitujve dhe le të themi detyrimeve kundrejt procesit të integrimit në Bashkimin Evropian. Akoma më shumë, nëse do të ndiqnim edhe intervistën e dieshme ose deklaratën e dieshme në konferencën e shtypit të presidentit Vučić, do shihnim një mirënjohje të shtuar të Serbisë në lidhje me investime strategjike që po bën dhe ka ndërmarr Bashkimi Evropian në Serbi. Dhe jo vetëm kjo, në qoftë se do ndjekim edhe zhvillimet ekonomike të rajonit, do shohim që pjesa më e mirë e të gjithave kanaleve rrugore shkojnë në shërbim të Serbisë, e cila është duhet thënë edhe përfituar në një farë mënyre, sepse është shtet, përveç se është më i madh, edhe geostrategjikisht është i pozicionuar më në qendër të Evropës dhe më në interesa ekonomike afër Evropës. Po të japim fjalën edhe një herë Benjaminit pas shkëputjes që patëm për ta përfunduar atë që niset toshe Benjamin. Po, më vjen keq, ndodhi ndonjë problem teknik me sigurinë. Po thosha që sigurisht se Serbia është këtu gjithmonë për të shfrytzuar boshllëkun që le perëndimi, nëse mund të them vetëm disa shembuj nga disa vitet e fundit, kur për shembull Maqedonia e Veriut kishte mungesë vaksinash në fillim të pandemisë, ishte Serbia ajo që e para solli vaksina në Maqedoninë e Veriut, kur filloi kriza e ushqimit ose frika nga mungesa e ushqimit pas luftës në Ukrainë, ishte Serbia ajo që solli grur në Maqedoninë e Veriut edhe më tepër nga ajo që është si kontratë vjetore. Tani është Serbia ajo që do të mbush boshllëkun e lënë nga Bashkimi Evropian me Open Balkan dhe projektet e ngjashme, kështu që në Maqedoninë e Veriut çdo herë ka pasur një balancë mes ndikimit serb dhe ndikimit bulgar historikisht, pra edhe madje edhe partitë maqedonase kanë qenë dy partitë kryesore kanë qenë të ndara, njëra pro serbe dhe tjetra pro bulgare, mirë po me këtë që po ndodh tani me Bullgarinë duket se është irrituar edhe populli maqedonas ndaj bullgarisë dhe në një farë mënyrë natyrshëm Serbia shihet si alternativë, sidomos për faktin se ky popull pra është rritur me ndikim si nga kanalet televizive serbe, nga kultura serbe e kështu me radhë. Tani, sa për shqiptarët është mirë një afrim i Maqedonasve me Serbinë në këtë situatë, është pikpyetje dhe ky ka qenë shqetësimi më i madh në fakt edhe i shqiptarëve të Maqedonisë së Veriut gjatë ditës së djeshme. Nuk do të thotë se kjo duhet të përfundojë kështu, ka akoma
për të bërë në rrugën drejt Bashkimit Evropian, mirë po kështu si që duket, me disa dekada të blokuar në vend, nuk duket shumë optimizëm. Na kuptoj mirë, Benjamin, e të falenderojmë shumë për lidhjen e drejtë për drejtë, edhe që na përcolle pak nga atmosfera pas këtij vendimi në samitin e Bashkimit Evropian me Ballkanin Perëndimor në Maqedoninë e Veriut. Faleminderit. Na solli disa shembuj konkret, Benjamini, sa i takon këtë ndihmë. Serbia mbush gjithmonë mbushllëshjet që lë Bashkimi Evropian. Edhe këtë herë u përpoq zoti Vučić të ngushëllonte homologët e tij, bashkëpunëtorët e tij, edhe vllajën e tij siç pëlqen kryeministrit i thotë. Duhet çdo vend i cili është serioz në politikën e tij të jashtme, pa çka interesave tona apo të dikujt tjetër, në aspektin dhe duke e parë nën këndvështrimin e politikës së jashtme serbe, sigurisht që do e shfrytëzoj dhe do shfrytëzoj çfarë do lloj boshlluku që ekziston nën zonën e ndikimit të saj për të promovuar interesat e saj shtetëror. Megjithatë duhet të thënë diçka, sepse krijohet një përshtypje që Bashkimi Evropian na ka penguar vazhdimisht ose jemi të penguar nga Bashkimi Evropian gjatë gjithë periudhës për arsye të Bashkimit ose të fajit të Bashkimit Evropian. Nuk është kështu. Flasim për dy vitet e fundit të cilat, 2-3 vitet e fundit të cilat kemi pengesa të një pasnjëshme teknike, do thoshja qoftë Bullgaria, qoftë Greqia, në lidhje me emërtimin. Faktikisht, që të dyja vendet kanë pasur problematikat e tyre dhe sfidat e tyre në lidhje me përmbushjen e kritereve dhe të kapitujve të cilat duhet të respektonin kundrejt këtij procesi. Kështu që është një rrugëtim i cili ka patur të dy anët, edhe sfidat e brendshme të vendeve në lidhje me përmbushjen e kritereve, sigurisht për fat të keq kemi edhe këto teknalitete të cilat pengojnë dhe Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut momentalisht për të hedhur hapin e mëtejshëm. Ballkani ka qenë një fuçi baruti, thuhej gjithmonë në këto takimet e mëparshme të Bashkimit Evropian. Çdo herë në Ballkan shiheshin me kujdes situata konflikti, sepse mund të shpërthejë nga momenti në moment diçka papritur. Benjamin i tha diçka që kjo që ndodhi ka rritur pak kënaqësinë e maqedonasve ndaj bullgarëve. Sa e rrezikshme mund të jetë për Bashkimin Evropian një urrëtie mes dy vendeve fqinje që edhe e kanë një konflikt në mes, por ky konflikt vazhdon e shtohet dhe Bashkimi Evropian është aty dhe ngre duart dhe nuk bën asgjë. Sa e rrezikshme mund të jetë kjo mosmarrveshje që mund të kthehet në problematike sepse nga politika tani ka kaluar në urrëtie mes shtetasve. Ajo që duhet të shojmë edhe historikisht është që përplasja ndërmjet asaj që ka qenë, le të themi, pjesë e federatës ose Maqedonia që ka qenë si pjesë e federatës Jugoslave dhe Bullgarisë, historikisht ka patur një përplasje të vazhdueshme ndërmjet këtyre dy entiteteve shtetërore, të cilat lidhen që me pas luftës së dytë botërore dhe në vazhdimësi. Tani, në qoftë se do duhet të shikojmë përsëri edhe në retrospektiv, do shohim që këto dy vende për arsye të përbërjes së tyre etnike janë në një, le të themi, në një fërkim të vazhdueshëm në lidhje me të drejtat e minoriteteve, me të drejtat gjuhësore, me të drejtat kulturore dhe me të drejtat shpesher edhe të gjuhës urrëties që pretendon që pretendon në Bullgaria që ekzistojnë në librat shkollor të Maqedonisë së Veriut kundrejt Bullgarisë. Nga ana tjetër duhet thënë që vetë Bashkimi Evropian është krijuar si një organizat për të sheshuar dhe për të zgjidhur konfliktet. Është një organizat e cila nuk luan më këtë rol, të paktën në Ballkan. O krijimi i Bashkimit Evropian është krijuar si një bashkëpunim ekonomik pikërisht për të zgjidhur problematikën e luftës pas luftës së dytë botërore. Pra, u gjet një bashkëpunim ekonomik që i shërbente të vendeve të cilat ishin në konflikt, kryesisht nëpërmjet Francës dhe Gjermanisë së atëhershme, perëndimore, dhe në këtë koncept
Përveç e bashkëpunimit ekonomik, sot bashkimi Europian është zhvilluar edhe në një organizatë e cila promovon demokracin, promovon të drejtat e qytetarve, promovon zhvillimin ekonomik, nuk ka arritur që ta sheshoj. Përgjigja e bashkimit Europian është brënda agjirit e bashkimit Europian, të gjitha këto dhe në përmjet bashkimit Europian, të gjitha këto sheshojnë. Në këtë logik kemi edhe, le të themi, iniciativën franceze, cila në thelb ka pikërisht këtë. Brënda bashkimit Europian, brënda institucioneve të bashkimit Europian, problematikat që ekzistojnë ndërmjet dy vendeve, siç është Maqedonia e Veriut dhe Bullgaria, do zgjidhen. Megjithatë kemi një mesazhojm të paktën tashmë nga ana e Maqedonisë së Veriut, kemi pikërisht kundërshtimin e të paktën momental të propozimit i cili vjen nga Franca, i cili në thelbësisht i përgjigjet tre linjave kryesore që ka si pretendime Bullgaria, që lidhen me ndryshimin e kushtetutës. Maqedonia e Veriut thot, ok, kushtetuta të ndryshoj, për të ndryshoj kur të jemi pjesë e bashkimit Europian, për të garantuar dhe të drejta tona, kushtetutë e cila duhet të ndryshoj për të, si pas Bulgaris, për të ruajtur ose për të garantuar të drejtat e minoritetit bulgar në Maqedoninë e Veriut. Pika e dytë lidhet me atë që ju thashe edhe më përpara, heqjen e termave dhe të shprejeve të gjuhës së urrejtjes në tekstet shkollore në Maqedoninë e Veriut, dhe e treta garantimi i të drejtë ose le të themi i të drejtave gjuhësore, por edhe historike në të komunitetit bulgar brenda Maqedonisë së Veriut. Edhe përgjigja nga ana tjetër, për fat të keq e deri tanishme, nga Maqedonia e Veriut është pikërisht kundërshtimi thuajse i plotit të tre këtyre shtyllave dhe pritet negociata të vazhdueshme që deri tashmë duhet thënë dhe e vërteta. Nuk kemi patur ndonjë zhvillim jashtëzakonisht shumë të fuqishëm ndërmjet për negociatat ndërmjet këtyre vendeve. Ndoshta kjo pikë do jetë pikë presioni qoftë për Sofien, qoftë edhe për Maqedoninë e Veriut që të ulen më në fund në tryezën e diskutimeve për të zgjidhur këto çështje, sepse kështu nuk kemi për të shkuar asgjë. Duket sikur Bashkimi Evropian ka veshur atë koracën mbrojtëse për të mbrojtur ndoshta interesat e veta, duket se vetëm tërhiqe mos e kputë me Ballkanin Perëndimor dhe në një moment kur të jenë më të sigurt për këto hapa që do të hedhin. Se shohim që Bashkimi Evropian është Bashkimi Evropian veç të tjerave është një organizat ndërkombëtare. Dhe duhet ndonjëherë përveç se interesave të çdo shteteve duhet parë edhe në logjikën dhe duhet analizuar edhe në logjikën e një organizate ndërkombëtare e cila është e përbërë nga disa shtete, tashmë nuk janë pak, janë 27 vende, në të cilat duhet gjetur dhe sinergjia, duhet gjetur dhe momenti, duhet gjetur edhe uniteti i të 27 vendeve për proceset të caktuara, respektivisht edhe për procesin e integrimit të Ballkanit Perëndimor. Shpresojmë të jetë atëherë vullneti i mirë nga këto vende në ndonjë summit të ardhshëm për të hapur kështu dritën jeshile. Uroj që të jetë hera e fundit që diskutojmë për veton bullgare dhe uroj që mos të pas rënjes së vetos bullgare, mos të ketë edhe një artifice të tjera nga Gjermania, mos të ketë nga Holanda, nga Austria, që gjithsesi në qoftë se analizohet në këndvështrimin e interesave të shteteve të mëvetme të Bashkimit Evropian, gjithmonë do ketë pretendime të caktuara, por urojmë që institucionet e Bashkimit Evropian të arrinë të sheshojnë këto le të themi dyshime kundrejt Ballkanit që gjithmonë kanë ekzistuar dhe për fat të keq gjithmonë do ekzistojnë. Faleminderit për këtë analizë që bët dhe për ta gjëra që i sqaruam këtë mëngjes për publikun që po na ndjek. Shumë faleminderit.